Muaji i Ramazanit njihet si muaji i mëshirës dhe shtrirës së dorës së solidaritetit. Andaj, organizatat humanitare dhe civjet vazhdojnë me traditën e tyre si deri më tani, por edhe me aktivitetet të tjera të cilat shënojnë këtë muaj të bekuar të agjerimit. Shoqata humanitare Agimi Bamirësis edhe për këtë muaj u ndihmon jo vetëm familjeve të varfëra, por edhe studentëve. Jo vetëm shoqatat humanitare, por edhe aktivistët janë përveshur punës gjatë këtij muaji. Shoqata Agimi për Bamirësi i ka më shumë se disa projekte, mirë po kryesisht në këtë muaj të Ramazanit ne shtrojmë iftare për nevojtarët dhe studentët, tha sekretari i shoqatës Agimi për Bamirësi Jeton Gjiladini. Në pyetjen e drejtuar se sa për student shtrohet iftari, Gjiladini tha se iftari shtrohet për 250 student, mirë po edhe 600 persone të tjera shpërndahen në për shtëpit e nevojtarëve nga aktivistët e shoqatës. Në mesazhin për muajin e shenjtë të Ramazanit, Gjiladini tha se të gjithë ata që kanë mundësi të kontribuojnë le ta bëjnë këtë, sepse motoja jon është të ndihmojmë studentët, ta kursejmë kohën dhe buxhetin e tyre, që ne të kujdesemi që ata të mos kenë barë mbi vete. Mes tjerash, shoqata Agimi për Bamirësi në këtë periudhë përveç ushqimit, shpërndan po ashtu dhe bursa për studentët, Konvikt ku banojnë 50 vajza, mezën studentore jashtë Ramazanit si dhe vitrat. Në shoqata Agimi i Bamirësis ka më shumë se disa projekte, po do me thonë kryesisht këtë periud, do me thonë për Ramazan, shtrojmë iftare për nevojtarët edhe për student. Iftari shtrohet mesatarisht për 250 student, ndërsa nuk është vetëm për student, po ka do me thonë një pjesë tjetër, do me thonë deri në 600 porcione tjera u dërgojnë nevojtarëve në përshtëpijet e tyre nga aktivistët tanë. Mesazhi jon për muajin e Ramazanit është që të gjithë ata të cilët kanë mundësi të kontribuojnë, le ta bëjnë këtë, sepse motoja jon është të ndihmojmë studentët të kursejmë kohën dhe mundin e tyre, që ne të kujdesemi që ata mos e kenë mbar mbi vete, domethënë iftarin, dhe të jenë më të zellshëm në mësimet e tyre. Veç ushqimeve këtë periudhë kemi domethënë bursat studentore, kemi konviktin tonë, Agimi i Bamirësis, në të cilin është vetëm për vajza dhe do më thonë aty banojnë rreth 50 vajza. Pastaj kemi projektin e ndërtimit të shtëpijave, ku momentalisht jemi duke ndërtu shtëpijen e 13. Pastaj do më thonë kemi projektin e fitrave në fund të Ramazanit, dru për nevojtarët, të gjitha këto do më thonë, ndoshta kom haru edhe ndonjë projekt tjetër, mos të haroje, kemi edhe mezën studentore e cila jashtë Ramazanit, mesatarisht nga 200 student, do më thonë, vajzat hante pjesa këtu ushqim, nërsa djemve u jepet me vetë.